Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut unifikon qëndrimin para seancës për ndryshimet kushtetuese. Afrim Gashi nga Alternativa dhe Bilal Kasami nga Lëvizja Besa dhe Izet Mexhiti nga Lëvizja Demokratike i kërkuan kryetarit kuvendit të Maqedoninë e Veriut të përfshijnë në diskutimet e ditës së premte edhe heqjen nga kushtetuta të 20% të qytetarëve që flasin shqip si dhe luftën kundër korrupsionit. Kërkojmë nga kryetari kuvendit që urgjentisht ta hedhë në votim nevojën për ndryshimin e kushtetutës, që ta kalojmë fazën e parë të ndryshimeve kushtetuese dhe të futemi në procesin përmbajtësor të këtyre ndryshimeve. Pas kësaj, i bëjmë thirrje atij që të mos fshihet pas arsyetimeve të pa baza, por t'i vënë në procedurë edhe amandamentet për heqjen e emërtimit ofendues 20% për gjuhën shqipe, si dhe amandamentin kundër vjetrimit të lëndëve të korrupsionit politik. Ndërsa nuk mungoi dhe thirrja për miratimin e ndryshimeve që lejojnë listimin e kushtetutë të bullgarëve për krah kombeve të tjera si shtetas të Maqedonisë së Veriut. I ftojmë të gjithë deputetët, pavarësisht përkatësisë së tyre politike, etnike e ideologjike, që urgjentisht, pa diskutime dhe pa asnjë zvaritje, të votojnë nevojën për ndryshimin e kushtetutës dhe amandamentet e propozuara. Në këtë mënyrë, ne të gjithë dëshmojmë se në cilën anë jemi dhe cili është përcaktimi ynë strategjik. Apeli erdhi përmes kreut të Alternativës Afrim Gashi. Ndërtimi i rrugës Prizren-Tetov mund të nisë brenda 6 muajsh. Në intervistë për Euronews Albania, kryetari i Lëvizjes Besa në Maqedoni Bilal Kasami tha se kjo mund të ndodhë nëse vijohet me të njëjtën dinamik me të cilën po punohet deri tani. Nëse shkon kjo dinamik, unë besoj që për një periudhë jo më shumë se 6 muaj do të duhet të kemi edhe projektin kryesor për tunelin me çka janë plusojnë të gjitha kushtet që të nisin punimet në teren. Si pas ti aktualisht është shartuar projekti nga rruga e kombit deri në hyrin e tunelit. Informatat që i kam në anën e Kosovës, qeveria veçmë ka përpiluar projektin kryesor nga rruga e kombit deri në hyrje të tunelit. Pra, urojmë që edhe qeveria Maqedonisë të jetë po me të njëjtin seriozitet që sa më shpejt të mund të realizojnë punët. Ishte Bilal Kasami, kryetari i komunës të Tetovës. Ndërtimi i kësaj rruge dhe vizita Albin Kurtit me këtë rast në Kosovë pasoi një val reagimesh dhe në radhët e funksionarëve më të lartë shtetror në Maqedoninë e Veriut. Deputeti Bashkimit Demokratik për Integrim, Arber Ademi, mohoi çdo lloj ndajsie mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe liderit të partisë më të madhe të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, Ali Ahmeti. Në intervistë televizive për emisionin Balkan Update, Arber Ademi komentoi vizitën e ministrit të transportit të Kosovës në Maqedoni, Liburna Liu, me kryetarin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Vizita e njërit prej si të themi personaliteteve të larta në kuadër edhe të lëvizjes vendosje, po edhe në kuadër të qeverisë Kosovës, pra ministri i transportit, ishte në vizit në selinë e Bashkimit Demokratik për Integrim për një takim me kryetarin Ali Ahmeti për projektet të cilët janë të rëndësishme për të dyja vendet. Në vazhdim e takimeve në kontinuitet të rregullta të cilat zoti Ali Ahmeti ka me drejtues të institucioneve që si në Shqipëri, si në Kosovë, ashtu edhe në vende tjera. Prandaj këto takime janë të sigurisht se të mirëseardhura, të frytshme që kanë të bëjnë me zhvillimin e të dyja vendeve. Në lidhje me votimin e ndryshimeve kushtetuese, ai pranoi se shumica në pushtet ende nuk e ka numrin e mjaftueshëm të votave për miratimin e tyre në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Ne po diskutojmë me të gjithë deputetët të cilët aktualisht e përbëjnë këtë legislaturë. Dhe më duhet të theksoj se a ka deputet edhe në kuadër të opozitës maqedonase, të cilët kanë një orientim pro-evropian, duhet të pohoj se po ka deputet të tillë të cilët kanë një qëndrim pro-evropian. Prandaj po punojmë, po diskutojmë mënyrën më demokratike të mundshme për të zgjuar ndërgjegjen tek të gjithë, ama tek të gjithë përfaqësuesit e popullit në kuvendin republikan të Maqedonisë së Veriut. Ishte Arber Ademi nga BDI.
Kryeministri i Maqedonisë së Veriut është i vendosur për të mos shlyer detyrimin ndaj kompanisë së kontraktuar për ndërtimin e spitaleve modular. Dimitar Kovacevski deklaroi se ky vendim do të jetë në fuqi deri në përfundimin e hetimeve për tragjedinë e spitalit modular të Tetovës. Ministri i kaluar i shëndetësisë ka porositur revizion. Ai revizion është dorëzuar në qeveri bashkë me dokumentet që kanë të bëjnë me spitalet modular të papaguara dhe mendoj që pagesa do të mund të bëhet kur të mbarojnë të gjitha procedurat gjyqësore, deklaroi kryeministri i Maqedonisë së Veriut. 14 persona u mbën jetën nga zjarri që ranë objektin modular në 8 shtator 2021. Rajoni shtohet me më shumë se 90 milion euro buxheti komunave në Republikën e Kosovës. Ministri i Financave, Hekuran Murati, informoi përmes rriteve sociale se për vitin e ardhshëm qeveria do të mbështesë pushtetin vendor me një fond 742.3 milion euro. Sipas shefit të financave të qeverisë Kurti, vetëm në 3 vitet e fundit, kjo shumicë në pushtet i ka rritur me rreth 195 milion euro fondet në ndihmë të komunave në mbar vendin. OSB në Kosovë ofron ekspertizën e saj për organizimin e zgjedhjeve në veri të vendit. Misioni njoftoi se është i gatshëm që ta këshillojë Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal në procesin e hartimit të udhëzimit administrativ për zgjedhjet në pjesën veriore të vendit. Misioni tha se kjo gatishmëri është në përputhje me mandatin e tij dhe në përgjigje të çdo ftesë nga ministria. Misioni OSB-s mori njoftimin përpara 2 javësh të Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal për krijimin e grupit punues për hartimin e udhëzimit administrativ për përcaktimin e procedurave për nismat qytetare për shkakimin e kryetarëve të komunave. Misioni në Kosovë është i gatshëm të ofrojë këshilla në këtë fushë në përgjigje të çdo ftese nga ministria dhe në përputhje me mandatin e saj, thuhet në përgjigjen zyrtare të OSB-s. Shtojnë rastet e meningjitit në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi përritjet e tyre gjatë muajve korrik dhe gusht. Sipas njoftimit të ministrisë, meningjiti prek më së shumti moshat e reja, nga që sistemi imunitar tek personat e rinj, kryesisht foshnjët, fëmijët dhe adoleshentët, nuk është zhvilluar mjaftueshëm për të luftuar agjentët. Shkak për të janë infeksionet bakteriale dhe virale. Rrugët e prapjes së infeksionit mund të jenë pishinat, vendet e freskimit, kontakti dhe uji për të pirë. Disa nga simptomat e sëmundjes janë të ngjashme me ato të një gripi normal, por që rëndohen për një kohë shumë të shkurtër. Ministria e Shëndetësisë e Kosovës sqaron se meningjiti mund të trajtohet vetëm në kushte spitalore. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. 8 urdhër aresti janë firmosur nga SPAK për ish-zyrtar të dyshuar si të përfshirë në hetimin për koncesionin sterilizimit me vlerë 100 milion euro, mas aresti për ish-zëvendësministrin e Shëndetësisë Klodia Repaj. Në pranga ka rënë biznesmeni Ili Rapaj, që ka marrë këtë koncesion dhe që akuzohet për mashtrim. Ndërsa është kërkuar arrest shtëpie për drejtorin ekonomik në Ministrinë e Shëndetësisë dhe drejtoreshën juridike, ndërsa detyrim paraqitje është për kirurgun Arben Gjata dhe njëta masë është vendosur dhe për Naile Ajazin, Genz Byrazerin dhe Petro Mersinin, ish drejtori përgjithshëm i shërbimit spitalor në Ministrinë e Shëndetësisë. Akuzat që rëndojnë mbi ta janë falsifikim dhe shpërdorim detyre. Kontrata e sterilizimit është firmosur në dhjetor 2015 mes ish ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqja dhe një kompanie koncesionare. Për të dëshmuar mbi këtë dosje, janë thirrur dhe ish ministri i Shëndetësisë dhe ish ministri i Financave. Pranimi i fajësisë nga ish agjenti i FBI-s Charles McGonigal për rritjet e tij, oligarkun rus në sanksione Oleg Deripaska, ka nxjerr para mediave ish kryeministrin Berisha. Lideri i demokratëve pretendon se pritet të ketë një pranim fajësie edhe për lidhjet e agjentit me qeverinë shqiptare dhe ish funksionar të lartë shtetror. Veprimtarinë e tij korruptive kriminale McGonigal përveç New Yorkut e ka zhvilluar edhe në Shqipëri në bashkëpunim të ngushtë me kreun e ekzekutivit të vendit Edi Rama, këshilltarin privat të Edi Ramës Dorian Duçka dhe ish oficerin e sigurimit të shtetit Agron Neza, ish ministrin e energjetikës të asaj kohe Gjiknuri dhe personat të tjerë. Veprimtaria kriminale antiligjore antikushtetuese me Gonigal në Shqipëri është 5-vjeçare. Berisha listoi dhe disa nga akuzat me të cilat hetohet ish agenti i FBI-s Charles McGonigal në marrëdhënien me zyrtarët e qeverisë shqiptare. Un jam sot këtu para zgjithash për të denancuar me forcën më të madhe para opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar indiferencën kriminale, antiligjore dhe antikushtetuese të skapit të partisë dhe drejtësisë shqiptare ndaj aferës McGonigal në Shqipëri. Shqipëria do të skuqet nga turpi vetëm pak ditë më vonë kur McGonigal të shpall veten para gjykatës fajtor për krimet që ka kryer në Shqipëri.
prish kryeministrin demokrat McGonigal për gatitje dosjen manipulative për shpallën e tij non grata. Bota. Rreshtet e shiut anulojnë dhjetra fluturimin e aeroportin e Frankfurtit në Gjermani. Një zëdhënës i aeroportit tha tejnte për agjencinë e lajmeve DPA se akumulimi i madh i ujit në disa pjesë të aeroportit në pistë në zonën ku parkojnë aeroplanët u bë shkak për vendimin. Shërbimet toksore në aeroportin më të madh të Gjermanisë u pezulluan për më shumë se 2 orë dhe përpasoi më shumë se 34 aeroplan nuk mundën të nisen në kohë në destinacionet e tyre. Gjykata e lartë e New Jersey vendosi në favor të një shkolle katolike që lejon të marrin vendime për të trajnuar studentët në besim pa ndërhyrjen e qeverisë. Fillimisht ishte një mësuese që paditi një shkollë katolike në New Jersey për largimin e saj nga puna. Shkak sipas zyrtarëve të shkollës ishte bërë shkelja e kushteve të punës nga ish-punonjësja, pasi ajo kishte një marrëdhënie jashtëmartësore duke shkelur kodin etikus dhe mësimet e besimit katolik. Më herët dhe një tjetër shkallë gjyqësorit vendosi se ligji mbron qartë institucionet fetare në kërkesat ndaj punonjësve të tyre të respektojnë parimet e besimit të këtij institucioni. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.